Përshëndetje miq të nderuar të emisionit Provita. Edhe në këtë emision ne vendosëm kryesisht flasim për gjendjen momentale me COVID-19, por nga një këndvështrim tjetër, ose thënë më saktë, sonte me ne dhe me ju në studio doktoresha Merita Ismaili Marku, specialiste neurologe, me cilën do flasim se si COVID-19 po ndikon tek sistemi nervor, ose thënë më saktë, nëse dikur ju kujtohet shumë mirë doktoresha Merita, se kur ishim në fillim të pandemisë në ordinancën tuaj për të zhvilluar bisedë se sa COVID-19 ka të bëjë me çështjet e neurologjike, doli se supozoheshte, por tani më veç studimet dhe ulëmtimet kanë treguar se ka shumë lidhshmëri dhe shumë pasoja, por fillim mirëse erdhe në Provita, ishte një hyrje pak më e gjatë ndoshta. Po, kjo ndodh kur edhe më radh ju kemi në studio apo jo. Mirë se erdhe edhe njëherë. Shpresoj se keni rrisin këtë drejtim, edhe pse do doja domethënë të flasim tema tjera për cilat ndoshta na ka marrë madhe edhe neve, po edhe shikuesit e Provitës të flasim për smundjen ndryshme neurologjike, po ja që tani është gjendja e tij. Mendoj që është rëndësishme se apo siç e përmendëm fillim janë apo të pandemis, ishin vetëm supozime, apo që a ka ndikim, mund ketë ndikim. Po si sënë kujtohet, para një viti ishin. Mas aqë periude, do me thonë, veç ka ndalë edhe studime, edhe analiza, edhe raste klinike në përton botën, ku do që ka pas me numra, me statistika, veç ma dhe egzistojnë edhe post-Covid ambulantat, për shembul në spitalin e Dubrave që është në Zagreb, para disa mujve është qelë ambulant, posa qërisht në neurologi për komplikimet post-Covid apo të njerëzve të cilat e kanë kalu. Definitivisht të dhënat e para, cilat fillun me ardhë për apo dhe më thonë, prapë flasim në bazë statistikave dhe në bazë dhanave në tënë botën, natyrisht që ajo reflektohet edhe në të dhanat që pëndodhin të ne në Macedoni. Deri sa në fillim, rastet ishin të izolume. Paraqitje është për shembull se prej Wuhan, prej Kinës, rastet e para që të regojshin, mund ketë përqindje më të madhe të sulmeve në tru ishemike, dollën disa rastet izolume të Guillain-Barré, që është smundje neurologjike, kur sistemi imunologjik i atakon, apo sistemin periferik të trupitëve, kriot një situatë bukur e ran klinike, një smundje në neurologji, jo a mund ketë problemin me disponimin, me harë, me koncentrimin, me loj inflamacioni ose infekcioni në tru e kështu me radhë. Gjithë faktu ishin si suspekta. Mirë po tani, masaj kohë, pre gjitha të dhanave, do më thanë që mund gjinden, apo që jënë relevante, veç ka ndale dhe, do më thanë, shoqata e neurologëve Gjermanisë, shoqata e neurologëve europian kanë dalë me guidelines, sa që i themi, do më thanë, me udhërëfys për simptomet edhe për diagnozat post-Covid edhe qka të bëhet. Kjo është një send. Qka është tjetër me rëndësi? Kohë shkurt është, apo në mjekësi, matja bëhet gjithmonë, qfar do matje dhe numra e statistikave është rëndësishme, pse që ti shofi qka pëndodhe dhe natyrish me rëndësishmeja që në bëth tyre matjeve ta shohim qka të bëjmë atë tje, si ti shërojmë, qka të bëjmë, si që apo që doli dhe vakcina. Një vite, 2-3 muaj periuda, është mjaftushme që të kemi ndo një studim. Sakt, studime me numra, do me thonë, kanë dalë. Së të parat që kanë qenë në Kinë, në numër, do me thonë, 200-300 veta, në Itali, që ishte apo piku, që kishte më shumë ti në Breshja. Mirë po një prej studimeve që ka bo, që më duket është ma relevante në bast, apo të gjitha edhe analizave, dhe që është edhe studioze, dhe me numrat, gjithmonë numrat janë më rëndësi. Sa ma te për që janë të përfshim, atër edhe kemi, apo mund të vim deri të një përfundim, është në Lancet. Lancet është një, do me thonë, gazetë mjekësore, shkencore, cila është relevante, që është bërë studimi doli tash në prill, do me thonë me 7 prill 2021. Janë analizu në Amerikë, do me thonë, fajlat elektronikë, do me thonë analizat elektronikës, ata gjithat i kanë anamnezat edhe historitë e smundjeve elektronike. Edhe për shdo pacient informacionet se si ka përfundu me smundjen edhe eventualisht cilja ka qenë apo rrugë e ti gjatë rejtimit. Se ka qenë numër shumë i madhë, do me thonë 81 milion të fajlave, të analizave, si të them, të dokumenteve mjekësore janë analizu. Pre atyre, do me thonë, janë marë
një pjesë, një grup i madh, diku rreth 300.000 të COVID diagnozave, edhe janë krahasu, gjithmonë është krahasimi i rëndësishëm me mjekësi. Janë krahasu komplikimet neurologjike, edhe psikiatrike gjithashtu të post-COVID, të atyre që kanë pas COVID, edhe i kanë krahasu me influencën, me virusin e influencës, edhe me smundjet e tjera respiratore, të cilat apo ekzistojnë. Është gjetë, do më thonë, si lidhshmëria është gjetë për këtë kohë, do më thonë 6 muaj, në periudhën 6 muajore, do më thonë, çka është paraqitë të njerëzit që kanë pas. Zakonisht, cilat janë ato post-COVID komplikime, mund t'i quajmë kështu? Mund t'i quajmë post-COVID komplikime, konsekvenca, post-COVID gjendje, cilat do. Që janë gjetë, janë ato të përgjithshmet, apo si të përgjithshmet që i quajmë, janë kokdhimbja, maramendja, dhe simptome tjera, edhe ato specifike nëse krijon ndonjë smundje neurologjike, siç thash, do të thonë demencën, sulmin në tru, infeksionet që thash apo Guillain-Barré të nervave periferik. Është interesant që pse dihet apo edhe pse ka një dëshmi që COVID-i hyn në tru, hyn nëpërmes mekanizmave të vet. Një është prej apo një enzim konvertaza që gjendet në mushkëri edhe në sistemin digestiv, mirë po është gjetë. Duket se nga hunda, nga se jemi aty gjendet. Do të thonë njësoj është gjetë në sistemin olfaktor që është nuhatja, apo domethënë shija dhe nuhatja. Prandaj, si ka lidhje kjo, doktore, si është e lidhur? Ka lidhje se kjo enzim, do me thonë që të enzimet, proceset kimike në trup, përveç që egzistojnë, në më anë është gjetë kjo enzim, përveç që gjindet në mushkri, edhe në traktin digestiv, qaj enzimi që po e përmendi, do me thonë AC2, ndodhet edhe në sistemin olfaktor, do me thonë në shqisat e nuhatjes, që është pjesë e sistemit nervor, që është pjesë e trunit shqisa nuhatjes. Që në fakt është edhe lidhën. Edhe shkonë, edhe është ndërlidhën. Pra ndej një pri simptomeve që ma gjindë, 30-60%, do i herë thonë edhe 80%, është humbja e shijes edhe humbja e erës. Që është një pri simptomeve që ofte të rastet ma të leta, apo ato edhe ma të randa. Që mundet me qenë si simptomi izolumi, cili kalon për 2 javë, ose të dikush për shembull mbetet edhe mas 10 javë, mas 12 javë që nuk mund më një as. A mund të jetë eventualisht kjo humbje shijes edhe nuhatja si një humbje e përhershme ose e po ende janë domethënë sigurisht duke studiuar. Domethënë nuk mund të flasim për diçka të përhershme, sigurt 100%. Thash për atë bohen edhe këto matjet, studimet, edhe koha do e tregon vetën. Domethënë koha pse nuk mundemi. Thash, ndoshta duket kohë gjatë që ne jemi të luftuar me COVID-in, po për të ardhur një përfundim në mjekësi kalojnë vite për të thënë sakt që kjo është pasojë. Kur ka qenë virusi i spanjoll apo në viteve 18-të në cilën ishte, mas viteve, do me thonë, është gjithë që gati 1 milion njerës kanë pasë pasoja, do me thonë, efekte negative në trunin. Kështu që do duhet ko për me ditë cila është, do me thonë, akute, cila është subakute, edhe cila do të metët ndështë asi pasoj kronike, cila nuk do të kalon. Po, doktore Shë, në këtë periud vitit në zakonisht kemi folur bashka, po jo me ju, apo me kolegë të juaj, neurolog të tjere, dhe për kokdhimbje të cilat, do me thënë, paraqiten edhe si shkak i ndryshimit të motit, por besoj se në minutat në vazhdim, do ndalim edhe për këto kokdhimbjet, se qëfar të bëjmë, si të bëjmë ekstumerat, por si është gjendja e besoj se i keni të dhanat me këto komplikime, ose post-Covid gjendja në sistemin nervor të pacientët e prekur me Covid-19 këtu në vend. Ke informacione për jo? Për statistika, do me thonë, ne nuk kemi, sa e dihë, në së kam informata. Nuk kemi, po me gjithat, besoj që keni... Jo, për statistika jo, mirë pacient edhe bashkëpunimi për këtë informatave dhe të një në ordinantë që vinë, veç kanë fillu të vinë pacient që kanë kohën mas shumëti në kokdhimbje, mas covidit, të cilë do me thanë kokdhimbje cila është bukure madhe që ju pengon në funksionim normal, vinë me maramendje, që kanë maramendje, edhe një pjesë e madhe, do me thanë që po vjenë, që relativisht do me thanë jo njerëz vjetër për mbi 65 vjetë të themi, që kanë, që asë njëherë nuk kanë pas probleme me haresën, do me thanë me proceset kognitive. Kjo element më duke të rinsishëm, apo edhe mu që ka shofë në ordinancë, mirë po edhe prej studimeve, se edhe është si termin ma i pranuar si mjegullimi trunit.
Dhe më thonë, është simptom, i që vinë njerëzit që e kanë kalu Covidin, që thonë... Si e përshkrua, simptom? Jam si trullavun, nuk po kom koncentrim, nuk po mi me funkcionu si për para. Një gjendje edhe simptomet të njëshme, si kur kur je gjatë pa gjumë, jet lag, kur për shambull kalon, apo prej Amerikës kur uston, edhe që je si i trullavun, ose kur merë, kur keni alergji që merë një antihistaminik. Edhe që si po asë në gjumë, asë në gjumë, dhe më thonë, e përshkrujnë, ju zvoglot efikasitetin në punë, shofin që i harojnë sendet e reja, apo dhe më thonë, kam probleme. Kur po ju boj testimet, nuk gjindët ndë një deficit, apo dhe më thonë në testim, mirë po, ankesat jonë prezente. Dhe më thonë, definitivisht në kognicion, edhe ajo ka edhe prape ka arsion e vetë, natyrisht, apo truni është indishëm në qëfar do defekti, apo në qëfar do ndalje të ushqivit, qoftë oksigen, qoftë sheqer, apo glukoza në tru, a COVID-i, si ma veç dhjet që është sistem, që është smundje multisistemike, nuk është veç smundje sistemit respirator, qka kryon? E dim që mushkrit, në më thanë, kanë gjithë flasin, apo kryt ma, apo flasin për saturimin, gjithë e din, sa e kom pas, saturimi oksigenit. Kur zvoglot saturimi oksigenit të mushkri, natyrisht që kryt trupi vun, e sidomos truni, i cili është shumë indishet në qfar do ndryshimet të furnizimit më oksigen. Zvoglimi furnizimit më oksigen, natyrisht që i dëmton, apo ju pengon në funksionim të qelizave trunit, apo të neuroneve. Edhe qeliza cilat janë më të ndishme janë këto funksionet subtile apo në regionet saktume të trunit të cilat mandej, do më thonë, vjenderit i që kjo pak si huti, haresa të sendeve, do më thonë, si ishtë ankohen në hares. Haresa, doktoreshë thatë në sendet e reja, po nga ana tjetër shpesh keni folur në Provita dhe ju edhe kolegët e juaj për demencat, është një farloj diagnoza, po për cilën e kemi përmendur. A mundet në një shembul konkret na ipni, dhe me thënë që të dim tani, mos mendojmë se gjithë kemi probleme demencë, se pasaj nëse na premton ku anë edhe do flasim për demencat, pse jo ti përkujtojmë shikuesit, se qëfar ishin ato, po dalimi këtyre haresave si pasoj e COVID-19 me haresa tjera që janë më veç smundje. Po, dhe me thënë, mund të themi dhe kronike pasaj, apo? Flasim, kur po flasim tash për pasojat e COVID-it, po flasim, pa marë parasysh moshën për njerëzit të cilët para COVID-it, para infekcionit, nuk kam pas diagnoz as të Alzheimerit, as të demencës vaskulare, do më thonë s'kam pas kur farë probleme me funksionet e trunit tyne. Qka dhe të thot ajo? Nëse dojmë kjo vlenë simptomet që ofshin me COVID-in të lidhuna, që ofshin pa COVID-in, në më anjën të njëta, se truni manifeston atë simptom, s'ka lidhje kush e dëmton. A e dëmton infekcioni, a e dëmton tumori, a më kuptoni. Manifestimi është qaj manifestim, që ato janë. Kur duhet të brengosemi, që ofë të një masi flasim post-Covid që diçka po ndodhë? Se kemi persona cilët ndoshta i kanë këto simptome, po nuk e din se e kanë kaluar COVID-19, nuk kanë qenë të testuar, ose të mësak kanë bërë test, kanë dalë negativ, edhe përvej më duhen ca sharime pak ma. Përrat, po insistoj, dhe më thonë, në këto simptomet pri cilave të gjithat, apo janë analizu dhe si po shofim, mas shumë ti po vëmendja, dhe më thonë, po vëndohet në haresën, në vëndohet në proceset kognitive, në kokdhimbje, edhe në disa simptome tjera që janë, dhe më thonë, apo që thash nuhatja edhe shia. Kur post-Covid, apo jo post-Covid, kur duhet të brengosimi që diçka po ndodhë? Qka është hares normale, apo qka është hares, apo që nuk është që veç duhet të brengosim? Se ndë njerë shpesh po harojme edhe përshka këtë vetë gjendjes momentale, kësaj amullie në cilën gjindemi, kësaj brengë, angti, frigë, stresi. Haresa definitivisht të manë haresa është... Po, ndë njerë po ndodhë besom edhe ditët i harojme, nga se jemi me orar të reduktuar në punë, nuk po dim se... Pra ndaj po them, si mund të dim se kemi të bëjme ndë një komplikim... Stresi, edhe nga rkesat e te për ta gjatë ditës, të kushdo, dhe me thonë nga rkesat psikologike e zvoglojnë vëmendjen edhe koncentrimin edhe mund t'japin shenja të haresës, mirë po ajo nuk është haresë kur vërtetohet. Kur duhet brengoseni? Kur s'duhet brengoseni? Gjdo kujtë ndodhë që del për shpisa dhe harun qesin e kjerit, nuk e merë me vetë. Maskën. Maskën, mirë po tjedi. Edhe se tash po mduke tas kërse asë harun. Mirë po tjedi, e ke haru, këthe e shëmerë. Edhe ajo të ndodhë një herë në javë, një herë. Gjithë kujtë i ka ndodhë që nëse del në dyqan, për shembull dhe shef dikon, harun këtë ftyrë ku e kom pa. Apo, edhe ajo është normale, ndo njëherë me moshë, sidomos, se zvuklohet rezerva kognitive e trunit, ne si 50 vjeqarë, dhe më hanë, fillojmë t'i harojmë numrat e telefonit, s'kemi aqë memorje si për para, ato jo normale. Por?
Gjithashtu, çka është normale? Çka është normale? Nëse një njerëz i cili ka funksionuar normal, domethënë, fillon, nuk i ndodh një herë, është me rëndësi sa shpesh ndodh, nuk ndodh një herë në 10 ditë apo një herë në muaj, ndodh një herë, domethënë, i harron çelësat, mirë po nuk kthehet më i marr. Herën tjetër, antarët e familjes, emrin s'pun mja qëllu antarit familjes. Nuk ndodh një herë, po mandej e shkon matutje. Njeriu i cili ka shku, ka bo pazarin, ka manipulu me pare, shkon në shitore, kthehet, ose ka blejt gjithë shka që nuk i duhet, ose për shembull kthehet edhe shef që apo me pare e vren, buri ose gruja që i sja ka kthi kusurin si duhet. Ose, prej dhomës në dhomë, mendohet, shkon, edhe nuk din që si të kthehet. Ose, del me bo pazarin, edhe nuk zdin mu kthi në shpi, rrugët të cilat i ka ditë për para, të cilat kupton, nuk i din. Gjithmonë haresa e cila duhet t'i vëndohet vëmendje, që mund t'jetë apo demencë, shkon zakonisht edhe me ndryshime disponimit. Shka do të thot ajo? Një njëri, në më dhani, cili ka funksionu normal, krahas kjune simptomeve që i thash, ndryshon e disponim. Ose tërheket plotësisht, në më dhani, pa vullnet, është depresiv, të nditën rrin, nuk bon kur gjo, t'i alshon televizorin, a i veç këqyr me një pikë, do të thonë, ose në anën tjetër, ai spektri tjetër psikotik, do të thonë mund të kenë qenë agresiv, ju prishet gjumi, kërkojnë natën të dalin apo prej shtëpisë të kthehen në shtëpi vet e kështu me radhë. Do të thonë, jo vetëm simptomi, jo vetëm shenja, mirë po progresioni, do të thonë shkon të u ketësu. Po. Përmendet se bëni testet. Cilat teste duhet t'i bëjmë që eventualisht të shofim, mos eventualisht kemi probleme të këtij dajo, se thash jemi në një gjendje kur nuk po dim edhe vetë si... Çka të bëjmë? Çka të bëjmë, po nga ana tjetër na duket se në këtë pandemi, me këto në gjendje të jashtëzakonshme, na duken se ndoshta edhe këto janë më veç simptome normale, deri dikon po flas, sepse jemi dekoncentruar, jemi domethënë ngarkuar me lloj-lloj probleme të tjera. Duke u nisur nga ato që kush si e ka humbur ndonjë familjar, kush si e ka kaluar, më nga frika, po, mande kemi vaksinohemi, mos vaksinohemi, domethënë për një koncentrim është vështirë të flasim sot. S'pa ku mendoj unë ashtu. Është edhe e vërtetume, të më thonë, më s'flasim, edhe koncentrimi edhe problemet me disponimin krejta jo, dikush që, apo që e tha, e ka kalu stresi i smundje së rand, ka qenë intenzive, ka kalu, është balafaqu me vdekjen, me smundje të rand, dikush tjetër që i ka hub disa antarat familjes, në anën tjetër, gjitha këto, procesi i vakcinimit, ta të marim vakcina, mos marim, këto qështje të, apo të teorive të ndryshme, apo të konspirative, cilat, apo të gjithë eksperta në gjdo lami, në bëjnë edhe ma shumë, apo të dyshojmë edhe të mendojmë që ka të bojmë. Testimi. Nëse këto simptome që i thash, të më thonë, zhvillimi i këtyne të lasheve, apo ankesave të dikush vazhdon, edhe antarët e familjes e vrejnë që diçka po ndodhë me antarin e familjes, çka duhet bëhet. Zakonisht e ne është sistemi të mjeku-am, mjeku-am mund veç apo të bën uzim, edhe ta qënë të neurologu. Neurologu, natyrisht, çdo neurolog ka mënyrën e vet, edhe mënyrën e vet. Cila është diagnostikimit më merr mendje po? Ekzistojnë teste relevante në neurologji, teste për vlerësimin kognitiv, çka do të thotë? Domethënë për vlerësimin e memorjes. Pacienti vjen, gjithmonë duhet vjen me një antar të familjes, i cili është i afër, pse? Sepse dhëna, cilat i marrim, nëse veç flitet për hares, nuk do të jenë sakta, apo do ta pyesish për shembull sa fëmijë i ke, do të thotë 2, ndoshta ai ka 4, më kuptoni? Ose ku jeton, adresën ta tregon gabim, e mos flasim për simptomet, cilët ta pyesish, a je mirë? Po mirë, jo kur gjë nuk ka mirë, po kur e pyet motrën, vllaun, fëmijën apo tregon diçka tjetër. Është këtë po ndodh diçka tjetër, shumë e rëndësishme pacienti i cili ka ankesat haresës apo i cili ankohet në problemet me memorien të në konsultim të vjen me një antar të familjes. Ajo është e para, mirët anamnezë, detajike, vërteton gjitha faktet, edhe mande i bënë testimet kognitive, të cilat janë testime relevante, me cilat me përqindje shumë të madhe, dhe më thonë, për 90% mund të thuhet që dikush a ka probleme me haresën, apo nuk ka. Edhe mande i është procedura. Shifët të mënjanohen faktorët e tjerë cilat mund vinë deri te haresa, disa analiza laboratorike, disa analiza tjera, qofshin kardiologike, bëhet magneta rezonansat, më rezonansa magnetike e trunit, që të shifët qëfare është ajë tru, për sëri do me thonë, nuk është asnjëna prej këtyne si izolume garancë për diagnosë.
për diagnozë. Në se fund... këtu deshta ndërhy, dhe me thënë, është vështirë, me dëvërtet të tjeni edhe ju neurologët të sigur se a është një komplikim post-Covid apo jo. Këtu, kur ndërhyme edhe faktin, ose kur t'ja shtojme edhe faktin e maramendjeve, për shemull, kokdhimbjeve, dështë të në kombinim me haresat, bëtë... vështirë nëse... se janë dishi shumë në vi në kur, kun... Kur mund t'jetë vështirë? Kur mund, na, diagnostifikimi është procesi cili apo gjithmonë duhet, sa më shumë të dhana që të vim dhe një përfundim. E para, për demenca apo për skleros, qoftë COVID të lidhëna, qoftë jo, është ops, do me thonë, supozohet apo, asnjëherë ti me 100% garanci si neurolog nuk mund të shkruj që është Alzheimer apo demenc, pse? Diagnozës sakt bëhet veç me analizën post-mortem, bazë vdekjes të analizës patologjike të trunit, ajo është e para. Mirë po, e dyta, nëse flasim për COVID, për sëri ekziston një metod, një fakt i rëndësishëm, një 30 vjeqar që ka pas COVID, nëse ankohet në haresa, edhe nëse i dalin gjitha negative, ka gjasa shumë të vogla, apo në bazë të parimeve që i kemi neurologji, që të ke demenc. Mirë po, nëse të vje një 65-70 vjeqar, i cili në testës të kalon mirë, nëse ankohet, atëhere me shumë siguri mund të themi që mund jetë demenc. Pse? Pse ka faktorin e rezikut të moshës, që është një prej faktorëve të rezikut. Në anën tjetër, mosha bjen edhe rizikje tjera, tensioni gjakut, yndyrë në gjak, smundja sheqerit, të gjitha këto kur mblidhen, në mëhan, njëra tjetërën i ndihmojnë që të paraqiten ndonjë smundje e re, apo smundje tjetër. Po, në këtë kontekst, doktoresh, do ndalemi një qik tek infekcionet në tru si post-Covid simptom ose problem. A janë të shpeshta dhe valkeni apo jo pacientët këtë? Njësoj, do me thonë, kur flasim për infekcione, e dim që virusi mund direkta invadon trunin, mund në përmes sistemi imunologjik, apo edhe trunin, edhe sistemi nervor qëndror, edhe periferik, qofshi nervat periferik, edhe muskut, prandaj edhe ka apo problemet muskve, dhimbjet muskve, mbas Covidit ose gjatë Covidit. Dhimbjet e muskve ma kujtuat të intervistën para një viti, kur në sharuat, se mund këtë, do me thënë, probleme e dhimbjet të gjimtyrëve. Ato janë në tjetër. Kur flasim për këto, apo dhimbja muskujve, simptomet e përgjithshme, çdo infekcion, edhe virusi i thjesht, apo i gripës, i ke, ke kokdhimbje, apo ke dhimbjet muskujve, ke dhimbje të trupit, jonë këto simptomet përgjithshme edhe kokdhimbje, të cilat janë përshkak të efektit, apo toksik të atë virusit i cili e shkakton. Nëse flasim për infekcionet të trunit, të aspektit, apo të tipit encefalit, apo meningit, njësoj, do me thonë po, ka raste në të cilat është gjetë lidhja, apo në bazë të gjitha këtyre studimeve, që COVID-i mund të shkakton edhe ndezje të mbështjellësit të trunit, edhe ndezje të trunit. Një tjetër sendi rëndësishëm, apo një gjë rëndësishme në këtë procesin e detektimit edhe kur flasim për post-COVID, COVID-i ka pasqyrat e veta klinike, apo mund t'jesh COVID pozitiv, pas simptome, mund t'jesh me COVID me simptome shumë të lehta, apo diçka hunda, pak diçka, mund kesh me pasqyr të pak të më rënd, edhe ajo pasqyra e rënd klinike kur njerëzit përfundojnë në spital, edhe përfundojnë në respirator, do me thonë në ventilim, në intubim edhe në ventilim artificial. Gjitha këto, do me thonë, gjitha njëna për këtyn e grupeve e ka peshën e vetë pse. Natyrisht që këta që përfundojnë në intenzive, edhe që kanë pasqyr të rënd klinike, natyrisht që kanë edhe është vërtetu që kanë edhe komplikime shumë, edhe më thanë, matë mëdhaja, dhe më thanë me numra. Jo vetëm në sistemi nervore dhe në shumë... Edhe tjera, dhe më thanë, është vërtetu. Organe tjera pësojnë, dhe më thanë. Mirë po, në anën tjetër, në këtë periud me COVID-in, njerëzit, personat që janë me pasqyrë të rëndë klinike, janë intenzive. Ti nuk mund është një pacienti cili është në respirator të shkojsh t'ja bëjsh engen, anamnezën, engen, rezonancën magnetike, dhe më thonë, jonë për sëri veç supozime edhe simptoma objektiv, do me thonë. Ta është duhet fillohet, ti mund të bësh diagnoz të me MG, apo me EG. Por pasi ta kalojsh atë krejt gjendja, i bia është, po. Se ja një, mendoj një informacion cilën besoj që ndoshta ata që e dëgjojnë mund të bëjnë, pasi të krejen nga spitali, pasi ta kalojnë COVID-in, në cilat raste mendoni si duhet të vinë tek neurologu? Në rastet. Nëse nuk kanë ndonjë problem
thjesht nëse jo, nëse nuk nëse kanë probleme. Kalon shumë njerëz që kalojnë Covidin, ne s'keni nevojë me kërku smundje aty ku nuk ka. Se, ma, po. Jo. Nëse s'ka simptome, s'ka. Se tani ndoshta eventualisht jo, na dëgjojnë gjithë dhe ndoshta jo, mund të jo. Vizitoj neurologun thjesht vetëm për të qenë sigurt. Dikush ka zero komplikime? Dikush ka 80%. Hem kuptoni, do më thash në këtë diapazonin, prej 0 deri në 80, varet kujt i bjen apo hise që të ketë simptome. Prandaj nëse s'keni simptome, s'ka kur far arsye të ata vizitosh as neurologun as ndonjë mjek tjetër. Kisha rast konkret, person mosh të re, me marrëmendje, me kokdhimbje të forta, test negativ, po ja që pastaj supozohet se e ka kaluar Covidin, nga se ka pasur marrëmendje, dhimbje në vesh e gjëra të këtilla. Si e kishit komentuar ju? Se si ta komentojsh? Nëse apo është objektiv me fakte. Nëse testi ka qenë negativ. Nëse si ka dalë testi Covidit negativ dikujt, nëse veç ka supozu se ka pas, dhe me thonë Covid, ajo me njerë për jashtot, s'ka që ka diskutojmë, dhe me thonë, nëse ka ankesa tila, vjen edhe i trajtojmë edhe i shofim ankesat, mund tjetë arsye, nuk është veç vetëm Covidi që bën, që shkakton simptome, jo veç neurologjike, po edhe tjera, jonë të gjitha, dhe më thonë, virusët e bakterjet, problemet me kurizin, me qafën, apo që mund të krijojnë, si gjithmonë që kanë ekzistu. Mirë po tani me Covidin në një farë mënyre, apo kjo situata dhe kjo panika, të gjithë i lidhim me Covidin që s'do të sot. Jo, se nëse analizojmë gjendjen tashmë një vite, ca muaj del se është e lidhur edhe me fushën e endokrinologjisë, edhe kardiologjisë, edhe në çdo segment të sektorit shëndetësisë, do me thënë, po, sulmon, varësisht se ku, si është një pacient, do me thënë, ose thënë më sakt, aty ku je më i dopt, aty po prek nëse nuk gaboj. Është vërtetu, do me thënë që është, nuk është smundje izolume apo e sistemit respirator, si për shembull që është astma, apo veç këtu po e përmendi. Po, si, astma si atakon sistemin, domethënë mushkërit, edhe nuk shkon tjetër kund. Ato është ditë, ose për shembull njësoj, mos ta përmendi influencën apo virusin e gripës, njësoj ka ditë me bo komplikime, mirë po jo në këtë numër. Tani veç dihet që COVID-19 është infekcion i cili atakon disa organe dhe disa sisteme në trup. Pra ndaj gjithë jemi të kyçur në këtë, qoftë endokrinologu, qoftë psikiatri, qoftë neurologu, të gjithë, apo në varet të cilën pjesë të trupit e atakon. Kush është ma i rezikum, në manë, kush është dihet për sëri, edhe ajo dihet, a flasim të në kohën, cilat janë ato faktorët, cilat kategori janë më të rezikume, si për COVID, që ashtu edhe për komplikimet neurologjike apo psikiatrike. Mosha e shtyme, në më thonë njerëzit më të vjetër, po, tash mund të shka edhe tri, po, mirë po numrat, pra ndaj ekzistojnë numrat, më tepër janë të rezikum, mosha ma e shtyme, njerëzit që kanë smundje kronike, cilat janë ato. Tensioni në alti gjakut, smundje e sheqerit, problemet me gjandrën tiroide, problemet trashësia, një prej obeziteti, që është një prej faktorve bazë, mos të them, i komplikimeve endokrinologjike edhe internistike, e i cili është faktor riziku njësoj edhe për Covidin, që në populata jonë, dhe më thonë, definitivisht është obeze, dhe më thonë, është bukur obeze dhe ka numër i madh njerëzve cilët e kalojnë atë peshën apo atë body mass indexin e kanë më të nalt se ç'i duhet. Kështu që sugjerohet dhe duhet. Këto janë ato që vijnë. Në anën tjetër, cilat faktor tjerë që mund të modifikohen kur flasim që mund pirja e duhanit, mos aktiviteti fizik, ushqimi jo i rregullt, përdorimi i brumnave, i sheqernave, i gjitha këtyneve, kur të kombinohen, apo, në manë gjitha këto, natyrisht të një personi cili ka disa smundje tjera, që do të kalon më keqë se saj i cilin nuk ka asnjë. Zakonisht nëse kthehemi, do me thëmë brapa, ju e dini keni qenë disa herë në provita, por motis ju kemi pasur, në këtë periudhë njën nga smundjet ose problemet më të shpeshta neurologjike janë edhe sulmet në tru. Për tani, nga ato që edhe unë lexova, po jo, para se të vinë në studio, del, ose është konkluduar nga ekspert të kësaj fushe, se sulmet në tru po shkaktohen edhe si pasoj fatkecisht e COVID-19. Këtu kemi të bëjmë edhe me
koagulimin e gjakut, piksjen e gjakut, trashjen e gjakut, se shpesh herë, domethënë, i përmendni këto në provita, besoj se nuk e kemi tepruar, por ja që gjendja është e tillë, po duhet gjatë gjithë kohës flasim për risit të cilat i dëgjojmë edhe ne dhe në këtë kontekst sjellim domethënë edhe persona adekuat të cilët mund të flasin për këto. Kemi dëgjuar për sulmin e zemrës si, ose problemet me kardiovaskulare që i shkakton COVID-19. Po ja që tani do kemi rastin që dëgjojmë edhe juve si ndikon dhe pse shkaktohet sulmin trusi pasoje COVID-19. Mendoj që dhe është kjo qëndron apo jo? Po qëndron definitivisht. Domthonë edhe kjo qëndron me vetë faktin që janë gjetë edhe faktorët apo e para veç isha kështu kisha thënë flasim tepër. Mendoj që për të fol për smundjet cerebrovaskulare dhe kardiovaskulare asnjëherë nuk është tepër. Pse? Pse është pjesë e jetesës tonë, e mënyrës jetesës apo edhe gjitha këtyre që i përmenda apo që janë faktorë të rrezikut. Është pa, është gjetë, apo edhe numrat edhe shifët edhe prej spitaleve tona, apo që për shkak të mpiksjes, për shkak të trashjes gjakut, ato që apo didimerat e shtum, do bëna hiperkoagulabiliteti i gjakut, vjen deri te sulmet ischemike apo trombotike në tru. Në më thanë, ma tepër se sa gjakderdhje. Edhe njësoj, është gjetë, do me thanë, është 2-3 here, ma e madhe shansa, të dikush apo që ka COVID dhe ato faktorët që të pëson sulm në tru se sa dikush apo që nuk ka COVID. E në regull atëherë mund të parandalohet një gjë e tillë apo jo, sidomos nëse kemi të bëjmë me rastet më të lehta, se ju thatë shumë mirë dhe sharuat shumë mirë faktin se kur kemi një person të shtrirë në klinik, në intensive, nuk mund t'i bëhen këto analiza. Çfarë u kishë sugjeruar qytetarëve eventualisht Do një shenjë mund të ketë që të shkojmë me kohë tek neurologu, po. Po, do me thonë nëse flasim për komplikimet. Besoj që isha e qartë? Po, shumë e qartë. Edhe po, me rëndësi, definitive shpytje me rëndësi. Kur të pikan tru? Në më është diçka që cilat janë shenjat e para, kur duhet diçka që po ndodhë? Janë djetë. Nëse për një herë funksionon normal, edhe shef që ke problemin të folur. Qoftë që nuk mund është me qëllu fjallën, apo problemin të folun, ose si kur trashët gjuha, si njerëzit që janë apo... Alergji, ose... Ashtu, dhe me thonë, nuk mund të flasin e para. Mund të kemë probleme me të pamërin. Ose kur ndjerim dhe me anestezion duket, me injekcion e bëhet, ashtu, apo janë gërë? Trashët gjuha. Tjetër simptom i rëndësishëm, i cili mund t'ju të tregon që diçka po ndodh në aspektin e pikës në tru, është që kjo, si anestezionin kur e merë, edhe të pihët, do me thonë, ja gjysma aftyrës, edhe zakonisht pihët, do me thonë, shumë e rëndësi një dorë edhe një kamë, edhe ajo një anë, pëse truni ashtu funksionan, ose të pihët dora e djathtë edhe kamë e djathtë, ose të pihët apo e majta, dora e majta dhe kamë e majtë, si miza-miza, do me thonë, mund disa sekonda, minuta dhe kalon. Në anën tjetër, nëse përveç këtyne shenjave, e shef që dora apo kama, dhe më thonë, po dopsohet, dhe më thonë, po paralizohet, po dopsohet, që unë është me kap gotën, dëbin sendet për i dore, apo për një ere, ose kamën, fillon me ngre, naturisht që në këto raste, nëse ndodhë diçka e tilë, me një ere, dhe më thonë, duhet të drejtoni në spital. E tjetra, nëse njëri ju i cili nuk ka kokdhimbje, për një ere, ndinë kokdhimbje shumë të madhe, me vjelje, me maramendje, me disa për këtyre simptomeve që i thash, apo të pime, dëpsi durve të kamve, problemen të folun, nisaj duhet të mendohet që mos është në pytje, dhe me thanë, pika në tru. Dhe pastaj thatë mirë të konsultohet mjeku dhe zakonisht mjekët trajtojnë pacientët, nëse shkojmë me kohë, kemi disa lloj, po tani ju e dini shumë mirë që nuk i përmend mineve në provita ilaçet, kemi injekcione të ndryshme të cilat fatmirësisht tash i kemi edhe në vendin tonë, po shumica e smundjeve, domethënë në mjekësi e dim që diagnoza e hershme është shpëtim. Ajo është e qartë. Prandaj çdo simptom i cili sidomos për këto akute të përnjëhershme që i përmenda të pikës në tru, njësoj kultura e gjanë, do me thanë informimi njerëzve, gjithë e din për pikën e tru, apo e din, ana e majtë, pihë dora, dhem dora, edhe shkojnë, mos kom sulmi zemër. E njëta, do me thanë, duhet njëfën simptomet e sulmit e në tru, që djetë kur që kështë e mjeku. Po, doktoresh, këthejmi të kokdhimbje që lutëm, thash edhe në fidim të emisionit, edhe vazhdimisht
më duket nuk di, a ka personi cili nuk momentalisht nuk i dhem koka për arsye të ndryshme, por kur kemi të bëjmë me COVID-19, ju e dini se simptom i përcjellës i kësaj smundje është edhe kokdhimbje, por zakonisht mjeku am rastet e leta i trajton, klinika i trajton, do me thënë në klinik rastet më të rënda, konsumimi i analgetikëve. Po. Kur është tepër? Por me të nuk është mirë, po edhe pa to nuk po funksionojmë. Dhe si t'ja bëjmë? E para, e kësha cek shumë... Edhe a ju ka ndonë dhe një mjek am thjesht që konsulton si neurologe ose neurologët? Interesant pytje. Neurologët se deri kur mund të konsumojnë, sa mund të konsumojnë pacientët ilaqe ose analgetik të ndryshëm kundër kokdhimbjeve. Po, është interesant. Se kemi neve analgetik të ndryshëm që ndikojnë drejt për drejt në kokë, por kemi edhe, për shumë la po, dhëmbin këmbët, gjymtyrët, shpinan, gjithë shka dhëmbë, por kur dhëmbë, koka është krejtësisht ndryshë. Kur flasim, dhe më thanë për kokdhimbin apo qka të edhe kur the, apo mjekët am a konsultohen në i herë. Êshtë që interesant, mirë po për hirtë parë djemë më ka ndodhë javën e kalume, apo që një mjekë am të mësirë të më konsultohen diqka për demenca, edhe u gëzova drejtën me ta fanë. Qka të bojnë, në këtë rast? Nuk është e udhës të ne, apo nuk e bëjnë njerëzit, kolegët me zvetin, e nuk e bëjnë që nëse mi e ku amë stirë, e kuptonë edhe të thotë, qka të bëjnë këtë rast, qka të bëjnë. Nuk e kemi atë njërë komunikimi definitivisht. Oshë vullneti i mirë, i dikujt, nëse duhet, apo ndojherë që rralë që ti ndimojt, dikujmi, po në mënyrë nuk ndodhë ajo. Kokdhimbjet. Qka me kokdhimbjet edhe përdorimi analgjetikve. Mentaliteti jonë, kultura jonë shëndetësore nuk është në nivel të lartë. Pse e themat? E them se ndodhë atë shpesh të gjitha të di që antarët e familjes, njeri përdor një tablet, një hap, edhe antarit tjetër i familjes e shef që diçka i bon mirë për kokdhimbje, nuk mundet me flejtë, diçka sështë mirë, apo për tension, ti e paske marë, hajtë edhe unë e ta provoj ta marë. Ajo është e para. E dyta, tjetër penges të them, tjetër faktor negativ në këtë jetesën ton, apo të sodit në cilën jemi të e që jetën, është që u themu në Google doktora. Të gjithë e kanë kompjuterin para vetës, të gjithë googlasin simptomet, i gjenë terapit, edhe vinë, ndojherë vinë, do me thanë, me diagnozë, dhe këtë e du, këtë nuk e du. Do me thanë, nuk është, unë mendoj që ajo nuk është relevante dhe nuk është e drejtë, pse? Arsyet, s'kemi qka i të gjithë i dim pse, apo, i thejmë, shkondërtoj një shpi, apo, dikush me ledzim, tash unë nuk vujtë arhitekt bojmë të ledzojnë internet, edhe të ndërtoj prej filimi derin fond një shpi. A që më tepër kur nuk e dim se kush krejt i shkruan ato informacione? Ajo krejt të vënë kitë qështje tjera, do më thënë të s'kisha hy, pra ndaj sama pak informata, sama pak dezinformata. Sindromi studentve i thojnë, apo jo është nëse nuk gaboj studentet që cilët studionë? Edhe sama pak kuazim të barnave prej antarve të shpisë. Abuzimi me analgjetik. Abuzimi me analgjetik me të madhe botë, për kokdhimbjet, do më thënë për dhimbjet e trupit, si do mësë për kokdhimbjet. Nuk duhet natyrisht të abuzohet edhe të keq përdoren analgjetikët. Pse? Ekziston një fenomen tjetër. Ka periudhë gjatë konsumimit gjatë kronik të analgjetikëve që ti e ndalë dhimbjen, qoftë kokë dhimbjen apo ndo një dhimbje tjetër. Mirë po mandi kriohet një rebound fenomen dhe të cilin përdorimi te për t'i barnave si rëthi mbyllun është kriohen kokë dhimbjen. Edhe mandi hyna ciklin apo që duhet të shkëputet. Kështu që Njëherë prevenon, të ndalë pas taj shkakton i vija, është të këtoni, të thoni. Po mandi konsumimi i hapave pa kontrol, dhe mëhan shkakton kokdhimbjen. Pra ndi është e rëndësishme në kokdhimbja. Nuk është do kokdhimbje migren, nuk është do kokdhimbje për hapa, kokdhimbja mund këtë arsyet të ndryshme. Pra ndi duhet gjithë diagnoza e sakt vjen deri të trajtimi adekuat. Pse? Kokdhimbja mund të ndodhë të dikush për shkak dioptrisë, se ka dioptri, duhet të shkon me syza, të dikush ndodhë për shkak se ka sinuzit, duhet ta sheft me antibiotik ose të shkon të urologu. Spondiloza, plot. Të dikush është, dhe më hanë pjesa cervikale spondiloza, të dikush tjetër që është shumë e shprejhun edhe është në rritje, dhe më hanë si të mos stresi i cili shkakton tipin e kokdhimbjeve tensionale.
që janë kokdhimbje të përditshme, monotone, me shtrëngim të krahve, të pjesës të mbrapme të qafës, qohët me kokdhimbje, bjen me kokdhimbje, gati çdo ditë, edhe ajo shkon në kontinuitet, apo përdor hapa. Po se nuk funksionojnë ndryshe, doktore? Funksionon nëse... E po si të funksionojnë, atër në sharoni? Nëse ke diagnozë të saktë, nëse vjen edhe neurologu, nëse vjen të une me kokdhimbje kronike, me migren, si disa pacienta që i njof, edhe, dhe më thonë, me vite ka migren, edhe nuk i përmbahet regulave të funksionimit higjeno-dietetik. Qka do të thot ajo? Mos pi cigare, flej që shduhet, këqyre cilat ushqime po të pengojnë, në atak kur ke migren, mere që to hapat, mirë po mbaje një far regullet jetës, apo të më thonë, që ti prevenojsh migrenat, sulmet migrenoze. Ose, në qofë se të themë, në gjikusht tjetër, në qofë se përka... Se neve kemi kokdhimbje të cilat i shkaktojnë edhe disbalansimi i hormoneve, si do mos të gjinia femrore. Definitivisht edhe ajo është, të më thonë, disbalansimi... Ose para ciklit menstrual, pas ciklit menstrual, gjitha ato e kokdhimbje cilat edhe ato, ndoshta duhet mirë të koordinohen me neurologë, ose me gjinekolog, ku duhet drejtohen. Duhet diagnoze sakt e kokdhimbjes, edhe duhet respektim i terapisë prej mjekut, jo vetë medikim, në gjithmonë e thamë, jo në krytandin me i marë hapat edhe me ndërprej hapat, edhe natyrisht është në njëra jetesis. Ne jemi pak në mënyrë fataliste si ilemi dhe shëndetin tonë këtu. Nuk miremi me sport, pim cigare, rim ullun, ushqime, dhe me thanë, hajmë, nuk kemi kujdes, qka hajmë, apo mendoj jo qka hajmë, po hajmë shumë brumna, shumë sheqerna, ushqimet me shumë kryp. Këto, dhe me thanë, jënë postulata elementare për një shëndet të mirë. Përmendet Google, nëse unë dëtreva, doktoresh, ma kujtuat kur thatë përdorim shumë sheqer në ndryshëm. Qka thoni ju për konsumimin e ujit me kryp Himalaj kur kemi kokdhimbje? Ajo është një nga këshillat cilat i lexojmë neve non-stop në rrjetet sociale. Edhe cilat janë pozitive, po nga anët tjetër anët negative? A mund të kemë se, nëse kemi shtipjet lartë, si të konsumojmë kryp? Mirë, po, dhe me thonë migrena, dihet, kështu. Nëse ke migrena tralla, apo sulme tralla migrenoze, njëherën 3 muj, njëherën 4 muj, nëse njëherën në 3-4 muj një epizod e kje dhe nëse e filan me apo krypt Himalaja, se janë minerale, janë elektrolite dhe elektrolitet e regulojnë balansin apo të trupit, pra ndaj edhe ndikon në qelizat bazë, apo në funksionimin edhe pra ndaj e kalon, e ndihmon që të ndalet dhimbja. Por nëse njëherën 3 muj... Efekte negative, si dhe mos për persona, dhe më thonë... Po, në moment, efekte negative, në qajo, dhe më thonë, moment, njëse një herë e merë një gotë, një lukë të vogën me krypa, nuk mund të ketë efekt e kronik, mund të ketë efekt momental, mirë po jo diçka pasoja kronike. Regull, mu kujtua deri sa përmendë, dhe më thonë... Jo, pasoja kronike, jo. Në anën tjetër, nëse flasin që për kokdhimbje, cila donatyre... Cila donatyre, varet kush, apo qka e shkakton, kokdhimbjet prap, këtu është, më hanë, send tjetër, një send i rëndësishëm, kokdhimbjet të ndahen primare dhe sekundare, qka do të thot ajo? Primare janë migrenat, tip një është migrena, dy është tensionale, edhe tre është klaster, dhe më hanë, janë tri kokdhimbje që i takojnë grupit të kokdhimbjeve primare, e cila diagnostifikohet edhe jepë terapia adekvate. Në anën tjetër, janë gjitha këto kokdhimbjet sekundare, qofshën që i përmenda, a tensionin në alti gjakut, a sinus, a që përshamu pika në tru, a qka do, që janë sekundare dhe që të ato shërohet smundja bazë e jo simptomi si të ato primaret. Doktoresh, kur jemi dhe me thënë tek, këthemi prap tek COVID-19, qëfar janë ato sugjerimet të cilat ose këshida që kishit dashtë ju si neurologe tua thoni shikuesve të provitës dhe nga ana tjetër, e pas se edhe ca kolegë ju pyetën, jeni vaksinuar apo jo, duhet të vaksinohemi apo jo, qëfar thoni ju si neurologe, kryemit e vaksina? Gjitho vaksin është ma e mirë se jo vaksin. Pa marë parasysh bindje tona personale, pa marë parasysh dilema tona që i kemi qoftë si mjek, apo si qytetarë thjesht, apo për procesin, për mënyrën, ato do më thënë t'i lam anash. Është për t'ardhë fund një situatë e tilë, një pandemije e tilë, natyrisht që duhet shkencën, apo që më shkencën t'avmojmë në vend parë.
nuk shkon ndryshe, ato janë vërtet tupse. E shofim Britaninë e Madhe, kemi fakte, e shofim Izraelin, të cilet kanë bë, edhe hiqë edhe ma shumë, dhe më thanë që edhe Serbia ka bë numër të matë të vakcinimit populatës, veç e shifni, shifët efekti asajna, dhe më thanë veç, gjithë njeni prej neve bindemi në efektin e shkencës, apo në atë që shkenca edhe vakcina e bënd vetën. Informata e fundit prej dje, nëse dojmë apo dëshmi pro vakcinës apo pro, është që Anglia veç është të shpall fundin e pandemis, apo veç gati është të shpall, dhe do tjetë vetë endemike, do më thonë do të paracitet ko mas kohë e Covid-i. Kjo është saj përket që është të vakcinimit. Eventualisht po folet shumë për efektet negative ose ansore nga vakcina. Ka eventualisht do një studim që ka konfirmuar se përshemë mund të ndikoj edhe në sistemi nervor, apo endë është tërë? Ato nuk e di, se studimet e barnave, edhe studimet do me thonë një lami krejt jetër, studimet e barnave dhe vakcinave, është një lami e posaqme, e cila mirët me këtë, edhe për sëri them, si në gjdo barë të ri, si në gjdo vakcin të ri, do duhet kohë, që të jemi cikurët, po më vonë pastaj se cilat... Do duhet ko, apo, për të paracit, për të dalë në shesh të manë, qitha side effectet edhe sajon atë side effecte. Nuk kemi rrugdalje tjetër dhe nuk kemi zgjidje tjetër, në më thonë. S'kemi, kjo është situata në cilë ndodhemi, duhet i besojmë shkencës, edhe aqë, në më thonë, ma te për s'kisha mujtë me thonë për këtë qështë se kjo është realiteti i vetë. Po, edhe lidhshmëria e smundjeve të sistemit nervor, COVID-19 dhe ndonjë smundje ose dek tjetër e mjekësisë që mësë shumë të i duhet, ju disa herë e përmendet psikiatrin, ose psikiatrin, pse e përmendet ka qëfesh? Truni edhe mendja jënë të ndërlidhuna, dhe më thonë pjesa më të themi, për para kanë qenë bashkë neuropsikiatria, po. E di se për një temë, duhet të marim një neuropsikiatër, mund të flisnim për të edhe, për trurin edhe për mendje. Neuroshkenca i përfshin të gjitha. Në këtë studin që përmenda, që është i fundit edhe më relevant edhe në numër matë matë të rekordeve, apo të studimeve të pacienteve cëllit kam pas, përveç që efekteve apo konsekvencave neurologike janë pa që edhe e manifestimet psikiatrike të tipit të angstit edhe të tipit të psikozave janë më të mëdhaja dhe në numër më të shtumë në njerëzit të cilat e kanë kalu Covidin. Edhe është interesante që jo vetëm të ato që i përmendëm komplikimet e tjera, apo jo vetëm të rastet e randa cilët kanë përfundu në intenzive, po edhe të njëzët të cilët kanë pas qytlet klinike, ndodhet përqinja maja madhe e komplikimeve të thejmë psikiatrike të shëndetit mental. Pagjumësia, në manë me numra në përbot, ku janë bërë studimet, pagjumësia edhe abuzimi me qëfar do, apo sendet që nuk jam dhamë, qoftë ajo cigare, qoftë alkohol, qoftë produkte narkotike, është paracit, të bëthanë në numër matë të njerëzit të cilët e kanë kalu Covidin. Numrat e tregojnë që është e lidhun, në anën tjetër edhe mos tishin numrat, në një stres të til, kolektiv, dhe të cilët ndodhemi e gjithë bota, të banë gjithë njeni prej neve, është e pa evitushme reakcioni psikologjik apo emocional në gjithë këtë situatë, e cila qështë dhe të manifestohet. Me kritë këto simptomet apo që janë, do me thonë, a është pagjumësia, a është depresioni, a është angthi i shtumë, apo cilat manifestime tjera. Edhe një shqarim ju lutem me që jemi ka fundi i emisionit. Kemi neurolog, psikolog, psikiatr. Po. Ta zonë për shemë kemi probleme me kokëdhimbje pas Covidit, me stres. Të kush nëse pari të drejtojemi edhe cilit të cilin në drejton ose do shta do duhet që të tret. Neurolog, apo jam gabim? Jo, dhe më hëngështu, neurolog, psikiatr edhe psikolog. Neurologu është mjek, specialist i cili biret me problemet edhe me smundjet e sistemit nervor, qëndror, periferik edhe të muskujve. Psikiatri është mjek, specialist i cili miret me problemet
mentale, apo do më dhënë që janë depresionet, ankthet, psikozat, streset post-traumatike e tjera, ndërsa psikologët janë njerëz, janë domethënë njerëz. Ne si dhe profesionistë, janë profesionistë të cilët e kanë të krym, nuk e kanë të krymë mjekësinë, domethënë po psikologjinë, edhe të cilat miren me metoda të ndryshme për duke nëpërmjet bisedave, nëpërmjet të proceseve të ndryshme që janë të bazuar në shkencë për të ndihmuar neurologut edhe psikiatrin, shumë thjesht të thonë. Ok, atëherë përgjigjen konkrete është ai neurologu i cili një pacient pasi të kontrolon e dërgon tek rast nevoje të psikiatri e të psikologu, apo drejt shkojmë të psikologu tek psikiatri? Varet çfarë simptome. Kritën varet prej simptomeve. Nëse ki kokdhimbje, mas i flasim për kokdhimbje, nëse ki... Po, të zëm, kemi kokdhimbje, kemi stres, kemi angë, thjesht, e kemi kaluar Covidin dhe duam, do me thënë, t'jemi gjumë të kemi ratëshëm, ose ata të cilët nuk e kanë kaluar, kanë një të afërm të tiri, të cilin do shta lufton për jetë. Gjitha këto, ku drejtojnë? Ajdinit e une, ju në orientojnë në këtë shkore. Dhe me thënë, i bie kjo të neurologu, neurologu, pastaj në rast nevoje... Në rast nevoje, nëse ka nevoj, po, ju zoj të psikiatri apo të psikolog. Po, a e keni përshtypjen edhe ju, si që thonë shumë jek, po edhe ne, se përveç analgetikëve, po abuzohet shumë edhe me medikamentet qetësuese, cila, dhe me thënë, kemi të aqë shumë, dhe me thënë, të lojlojshme, sa që ndoshta ne duke dashur të qetësojmë vetën, ne ndoshta edhe disi e bëjmë edhe më agresiv. Si do e kishit komentuar këtë dhe ca këshidhan këtë drejtim? Nga se shpesherë pëndohë dhe po dëgjojmë se me dëvërtet po konsumojmë mjaftë ilaqet qetësues, edhe në kokë tonën, po edhe nga kujshiu, po edhe nga të afërmit, ku po mbrim, do me thëmë, ashtu po mduket, kam përshtypjen në ti. Njësa që përmend analgjetikët, e një i tavlen në një farë mënyrë ndoshta edhe më tepër me abuzimin apo me keq përdorimin e qetësuesve të ndryshëm. Ekziston, do me thonë, ligj në shtetin tonë, në cilin pa recepti nuk mund është me marë barnat e caktume. Mirë po... Ekzistojnë edhe mënyra tjera? Mirë po, për fatë keq, ekzistojnë edhe mënyra tjera. Këto deshta edhe të themë. Në manë mund shkesh barnatore që e kine lagje edhe të marish cilën do prej qetësusve. Përdorimi i qetësusve në kryun veti, i cilit do grupë qoftë, ajo në ato që, në thanë, jo diazepam, ajo heleksa, apo emrat përmensh të gjithë gati i din, nuk është mirë, në më thanë, nuk e absolutikisht nuk e përkrahi, jo veqone, po ajo nuk është në regull, pse? Kryon vërshmëri, gjdo qetësus i grupit të benzodiazepineve, të cilët ju e merni në kryt tjuvin, filoni me doza tulta, edhe majdim, një herë e gjusë hapim, andi një hapë, andi shkon edhe një hapë, edhe një hapë, kryon vërshmëri, qka do të thot ajo? Me kalimin e kohës, organizmi, truni, ngihët me atë dozë edhe kërkon dozë matë naltë, dozë matë naltë, dozë matë naltë. Kur te kalohët, ka njësë që më vinë me 50 mg të, e kuptam për shamu të benzodiazepineve, veqësht, dhe me thonë, ka kalu në vërshmëri të benzodiazepineve. Edhe më ndikë, është problem tjetër shëndetësor vërshmëria detoksimi, që të qështë hiqet prej atyune, apo konsultimi me psikiatrin, me psikologun, që të vishtë të kthesh në atë normale. Nënën tjetër është një fenomen interesant. Vinë edhe thonë për shumë nuk du barna, në të cilit do, qofin ato antidepresiv, apo shumicën e rasteve. Mos i përmend mi tani, po kemi loja të vishme. Pytja është, nuk du shprej mjekut të marish bari cilit ka shkruj, mirë po merë një guzim të merë një benzodiazepine në kryt juvin pa kur farë kontrole. Edhe kjo në konvejt. Do me thënë kemi e raste edhe të këtida. E, deri sa folet për ila që mu kujtua edhe aspirini i famshëm. Sa aspirini mund të ndikoj në parandalimin e sulmit në tru, eventualisht tani gjatë kësaj pandemije, se populata, do me thënë, ka dëgjuar se me aspirin parandalojmë trashtjen e gjakut, por unë besoj se duhet konsultojmë me mjekët. Gjithmonë, edhe aspirina që mund blehet, apo kudo në përbarnatore, as aspirina nuk është bar i jo i dëmshme, një pa rezikshëm nëse mire të në kryt veti.
aspirina është barë, i cili është hyrë në grupin e barnave për antiagregacion, do me thonë për të hollim të gjakut në situatat caktume në neurologi, në kardiologi, e kështu me ratë, edhe natyrisht që nuk mund të miret në kryun veti. Duhet të kontrolohet, duhet shifët, bon analizat laboratorike, të shifën parametrat, apo ku deri ku është, do me thonë situata e trashës gjakut, e qëfar simptome ka, a ka pas sëllë më tru, a nuk ka pas, është një konglomerat, një tërsi e tanë për me arderit e diagnoza që të thush si mjek, do më thanë që të thush në fund, ta shkryq qatë një letër që ajo e pacientit, ku shkryn diagnoza dhe ku shkryn terapia, pëse ne qëndrojnë mas qasaj që ka shkryn, është përgjithsi e madhe. Regu dhe të reshë, eventualisht krejt për fund, qëfar është ajo me cilën e këshit për në bjullu këtë emision, sotë? Edhe pse ishte ditë feste, ju ishit këto, ju faleminderit. Po, faleminderit edhe ty. Me çka e kisha përmbyll? Mendoj që shumicën e sendeve i tham, kisha thënë e veçmja, do më thënë mundojuni që të keni kujdes për shëndetin, apo që ajo është, mbani maskat, çka tjetër të themi që nuk e kemi thënë. Besoj që kur do dalim për këtu dhe nga kujtojnë, po ja, ju e rastishke jemi që do të hënë e këto dhe dhe më thanë, nëse jo, ju ndo një kolegi juaj do vje dhe do të thotë edhe diçka tjetër. U një faleminderit që ishit edhe këtë emision bashkë me ne dhe shikuesit e Provitës. Shpresoj se do ju kemi prapë gjithëherë kur kemi nevoje, shqisit që gjithëherë kur kemi pasur nevoje, ju kemi ftuar, ju nuk keni nguruar, pa marë parasysh e është festa, po jo, ju keni qenë këtu për shikuesit e emisionit Provita. Faleminderit, faleminderit edhe që. Shikues të nderuar, ishte kjo, ose kjo emisioni Provita, ku të ftuar kishim doktoreshën Merita Ismaili Marku, specialiste neurologe dhe nga e cila besoj se patë qëfar të mësoni sa i përket lidhshmërisë me sistemi nervor dhe COVID-19. Unë ju falemndroj që ishit me ne dhe ju lësë takim të sërishëm të hënë në ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëqje.